Me kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike ka marrë fjalën tani zonja Albana Vokshi. A pati probleme? Sigurisht që po. I përqëndruam qendrat e votimin nga një qendër votimi në çdo deg, në ndërkohë që kur u votua për referendumin, kemi pasur plot 114 qendra votimi. Kjo krijoi flukse. A patëm probleme me listat e trashëguara? Sigurisht që po. Por një falënderim i madh për gjithë komisionet e votimit, për gjithë stafin që ndimoi në organizimin e zgjedhjeve dhe gjithë grupet e punës për rithemelimin e partive demokratike në deg. Nga i gjithë ky ushtrim na dalin disa detyra. Detyra e parë imediate është saktësimi i listës së antarësisë së Partisë Demokratike. Hartimi një rregullore të detajuar për zgjedhjet në çdo nivel në Partinë Demokratike, krijimi i gjykatës së partisë. Këto 2-3 muaj të fushatës, në bazë të riorganizimit të partisë në çdo deg, kam parë demokratët që më në fund besonin se Partia Demokratike mund të ringrihej. Mes 40.000 falënderimeve, kam një mirënjohje të veçantë për gratë dhe vajzat që u bën zemra e këtij ushtrimi të jashtëzakonshëm të demokracisë në partinë tonë. Të pakursyera, të guximshme, të forta, me integritet, mira gra, ju bashkuan transformimit të vrullshëm të Partisë Demokratike. Me guxim u futën në garë dhe morën më shumë se 50% dhe në shumë raste fituan dhe thellë edhe kur përballë tyre kishin disa kandidatë. Unë sot jam shumë krenare që kemi qëndruar përballë një propagande të pamëshirshme, përballë kërcënimeve, presioneve, shantazheve, veçanërisht kundër grave dhe vajzave. Jam krenare që sot për herë të parë pra Partia Demokratike ka më shumë vajza dhe gra në të gjitha nivellet e strukturave pra të zgjedhur. Jam krenare që Lidhja Demokratike e gruas, 80% e kryetareve të saj, ishin të para që ju bashkangjitën foltores së Zotit Sali Berisha. Është një hopi jashtëzakonshëm, të cilin ne të gjithë së bashku duhet ta konsolidojmë. Tek forca e gruas qëndron forca e fitore së Partisë Demokratike. Sot në opozitë dhe nesër në qeveri, gratë do të jenë shtylla kurizore e Partisë Demokratike, pjesa më besnike dhe absolutisht pjesa më e mirë e saj, dhe më elegante, sigurisht. Kam një mesazh për gjithë ata demokratë që janë akoma me zemër të thyer. Ky kuvend mbase mund mos ishte ai që ata do dëshironin, por ky kuvend e dëgjon edhe zërin tuaj. Ky kuvend, Partia Demokratike, të gjithë kanë nevojë për ju. Ne do të vazhdojmë të punojmë që të jemi të gjithë bashkë. Ne nuk jemi këtu për disa poste, nuk jemi këtu për disa privilegje politike. Ne jemi këtu për të bërë Partinë Demokratike më të fortë, më të bashkuar e më të madhe. Ne jemi këtu për të nisur punën për fitoren e Partisë Demokratike. Ne do të punojmë së bashku, ne do të sakrifikojmë së bashku, ne do të ecim përpara së bashku, ne do të fitojmë të gjithë bashk. Udhëtimi ynë do të jetë i vështirë, por jo i pamundur. Do të jetë me pengesa të vërteta apo pengesa artificiale, por ne kemi forcën, kemi kurajon dhe besimin e palëkundur të gjithë demokratëve që do t'ja dalim. Ne do t'ja dalim sepse ne zgjodhëm shpresën në vend të frikës, të nënshtrimit. Ne zgjodhëm bashkimin në vend të konfliktit dhe të përçarjeve. Asgjë nuk do t'a ndalë për të kthyer Partinë Demokratike në vendin që ajo meriton në politikën shqiptare, në krye të qeverisë e shumicën absolute në kuvendin e Shqipërisë. Të gjithë së bashku le ta bëjmë Partinë Demokratike forcën politike moderne që frymëzon të rinjt, që u gjendet në krah grave dhe vajzave, që mbështet më të mirët dhe ecën përpara drejt fitores. Kjo Parti Demokratike do të udhëheq shumë shpejt Shqipërinë. Kur të vi dita, të gjithë ne në këtë sallë do të jemi krenar që u bëm pjesë e historisë së vrullshme për transformimin e Partisë Demokratike. Do të jemi krenar që besuam për të, që luftuam për të, që fituam për demokratët, për shqiptarët, për fëmijët tanë,
dhe për Shqiprin. Dhe në fund, dua të shpre, mirënjohjen time të thell, po jam e sigur mirënjohjen e të gjithë grave demokrate, akoma më e sigur mirënjohjen e të gjithë demokratëve, për Zotin Sali Berisha, për liderin historik të Partisë Demokratike, që u rikthye në misionin e ti, që u bë frymëzuesi dhe na mbushi me shpresë dhe besim përfitore. Rroft Partia Demokratike, rrofshin demokratët, ju uroj suksese të gjithë kandidatëve për Këshillin Kombëtar, suksese Kuvendit Kombëtar. Faleminderit. Faleminderit zonja Vogshi. Ftoj për të marrë fjalën ish deputetën e Partisë Demokratike, zonjën Rudina Hajdari. Pasaj duhet përgatitet profesor Tritan Sheu. Faleminderit.